Miliona dollar borxhe, Justin Bieber në krizë të thellë financiare. Njerëz të afërm të Justin Bieber janë të shqetësuar për këngëtarin. Ai po përballet me shumë demonë të ndryshëm tani, thotë burimi sipas medias së njohur People. Ai po merr disa vendime vërtet të këqija kohët e fundit, duke ndikuar më tej në miqësi, para dhe biznes. Ndër faktorët stresues me të cilët po merret Bieber janë gjyqi Sean Diddy Combs, me të cilin Bieber ishte i lidhur në mesin e viteve 2010, dhe marrëdhëniet e tij të tensionuara me ish-menaxherin Scooter Braun, i cili njoftoi tërheqjen e tij në 2024. Justin Bieber gjithashtu ka ndërprer publikisht lidhjet me markën e tij të modës Drew House. "Unë, Justin Bieber, nuk jam më i përfshirë. Drew House nuk përfaqëson mua, familjen apo jetën time", shkroi ai në 10 prill. Burimet pohuan gjithashtu se ai kishte mbetur me miliona dollar borxhe pasi anulloi turneun e tij në vitin 2022.